Të ulur për njëri tjetrit dhe pa mask, deputetët e Kuvendit nuk duken as pak të shqetësuar nga COVID-19, edhe pse tre kolegë të tyre kanë rezultuar pozitiv. Ndonse Kuvendi shtoi masat, ligjvënësit shijojnë kafe në ambientet e jashtme të parlamentit, shumë afër njëri tjetrit. I vetmi që është i shqetësuar nga prekja me COVID e deputetëve Ralf Gjoni, Eli Hyska dhe Enver Roshi, është deputeti Halit Valteri, i cili kërkoi që të bënin tamponët të gjithë deputetët. Do t'ju lutesha që pas ditës së njëjtë, domethënë pas seancës fundit, të gjithë deputetët t'i nënshtrohen një testimi ose si është ajo, tamponin, bëjnë tamponin. Duket jo më pak i trembur edhe kryeministri Edi Rama, më shumë sesa nga deputetët, ai shpreson që mos jetë infektuar nga ai të cilin e ka takuar më shpesh. Kryebashkia ku Erion Veliaj i konfirmuar pozitiv me koronavirus. Edhe Danieli në distancë nga majtë, inshallah, aji e kalon mirë dhe së në kalon mua stafetët. E pikërisht kështë tim rastesh ka sill ndryshime në aktin normativ që parashikojnë masat të tjera, sidomos për klubet e natës. Pas orës 20 të mbrëmjes do të ndalohet muzika dhe frekuentimi. Jo vetëm dëshkohen nga 1 milion deri në 3 milion lek gjob ata që nuk binden, por edhe u pezullohet aktiviteti për një periudhë një vjeçare. Akti normativ mori dhe miratimin e deputetëve në kuvend. Ndërsa shtimi i rasteve me COVID-19 çdo ditë dhe humbja e jetëve të njerëzve ka detyruar ministren e shëndetësisë si të përgatitet për sezonin vjeshtë-dimër. Nga foltorja e kuvendit, Manasiliu tha se po fuqizohen kapacitetet spitalore universitare dhe ato rajonale, dhe gjithashtu janë duke u përgatitur skuadrat e rezervës për hapjen e spitaleve COVID-3 dhe 4, ndërkohë që sipas asaj vijojnë të rriten dhe kapacitetet e testimit.